Një pikturë një rrugë në Paris e Vincent van Gogh, e cila kaloi më shumë se 100 vjet e fshehur për sy të publikut, ka arritur çmimin e 13.9 milion eurove në ankand. Agjencia e shitjeve të artit figurativ Sotheby's tha se çmimi i shitjes ishte një rekord për artistin holandez në Francë ku zhvilluan kandi. Ajo kishte vlerësuar më parë një skenë rruge në Montmartre, e cila mund të arrinte deri në 8 milion euro, pikturuar në 1887-ën, gjatë gjithë kësaj kohe, vepra ishte në pronësi të një familje franceze. Specialistët ishin në dijeni të saj, por ajo ishte kataloguar vetëm si një fotografi bardhëzi. Një çmim tjetër pak më i lartë u arrit për pikturën, por shitja u anullua për shkak të problemeve me ofertat në internet. Një skenë rruge në Montmartre është një nga seritë e punës së Van Gogh, e krijuar në kohën kur jetonte në Paris së bashku me të vëllain e tij, Theo, gjatë viteve 1886-1887. Piktura portretizon një nga mullit e erës që përshkronte Montmartre në kohën kur ishte vetëm një fshat në periferi të Parisit, ndërsa kisha e famshme Sacre Coeur, që tani dominon zonën, ishte në ndërtim e sipër. Sipas një eksperti të pikturave të Van Gogh, Martin Bailey, skena e përshkruar në pikturë ishte vetëm një shëtitje shkurtër larg nga banesa ku Vincent dhe i vëllai i tij po jetonin atëherë. Ajo që është emocionuese është fakti se ajo është një pikturë e Van Gogh e cila është e fshehur që kur doli nga duart e artistit, shtoi ai.